Pas takimit me partitë politike, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka përmendur 4 data që mund të mbahen zgjedhjet e rregullta: 26 janari, 2 shkurti, 9 shkurti dhe 16 shkurti vitit 2025 janë datat për të. Mëtej, ajo nuk e ka përjashtuar gjithashtu mundësinë e zgjedhjeve të jashtëzakonshme, mirë po sipas saj nuk pati insistim nga partitë. Sa i përket zgjedhjeve të jashtëzakonshme, mundësia ende ekziston. Caktimi i datës së zgjedhjeve të rregullta nuk e përjashton ligjërisht zgjedhjet e jashtëzakonshme. Megjithatë, shpërndarja e kuvendit kërkon 2/3 e votave. Sot duket se nuk i disponojmë të tilla.